Kërkon në këtë moment do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve me gazetarin e Euronews Old Benjardit Hoxha për të parë edhe se si po shkon numërimi për kandidatët në qarqe të ndryshme të vendit. Përshëndetje Ardit. Përshëndetje Loneta. Atëherë siç e cilat janë edhe donat më të fundit? Po, atëherë siç e theve ti pak më herët në grafikun e shpjeguar, përveç qarkut të Kuksit, procesi i numërimit për votat e kandidatëve vijon në 10 qarqe, pasi aktualisht në qarkun e Durrësit ende nuk ka nisur procesi i numërimit të votave për kandidatët. Në qarqet e tjera, për të bërë një pasqyrë të atyre që kanë marrë më shumë vota nga të dyja partitë kryesore, nga lista e Partisë Socialiste në qarkun e Beratit, më i votuari deri në këtë moment e rezulton të jetë zoti Blendi Klosi, ndërsa në listën e Partisë Demokratike në qarkun e Beratit, më i votuari deri në këtë moment e rezulton të jetë kandidati i renditur i katërti Bujar Hoxhaj. Në qarkun e Dibrës, më e votuara në fakt për Partinë Socialiste është kandidatja Aurora Mara, e cila ishte e renditur e dyta në këtë qark, ndërsa për Partinë Demokratike kandidati më i votuar deri në këtë moment rezulton të jetë Kreshnik Çollaku. Në qarkun e Vlorës, më i votuari deri në këtë moment për në listën e Partisë Socialiste është kryeministri Edi Rama, i cili ka kaluar edhe pragun e këtij qarku në fakt, duke marrë mbi 10.000 vota. Ndërsa në listën e Partisë Demokratike më i votuari rezulton të jetë drejtuesi politik e Partisë Demokratike në këtë qark, zoti Bujar Leskaj. Ndërkohë në qarkun e Elbasanit ka pasur, le të themi, një surprizë të vogël, pasi më i votuari deri në këtë momente rezulton të jetë Sajmir Hasalla, ish kryebashkiak i Peqinit, i cili ka lënë pas me disa vota në fakt drejtuesin politik të Partisë Socialiste në qarkun e Elbasanit, zotin Taulant Balla. Ndërkohë në listën e Partisë Demokratike më i votuari deri në këtë momente rezulton të jetë Dashnor Sula, i cili gjithashtu ka lënë pas disa figura të njohura të Partisë Demokratike në këtë qark, siç është drejtuesi politik Esmend Bardhi, por edhe figura të tjera. Ndërkohë, në qarkun e Fierit, më e votuara deri në këtë moment nga lista e socialistëve është Lindita Buxheli, ndërsa për Partinë Demokratike më i votuari është ish kryebashkiaku i Mallakastrës, zoti Agron Kaplanaj. Në Gjirokastër, në listën e Partisë Socialiste, më i votuari deri në këtë moment është Bledi Çuçi, ndërsa për Partinë Demokratike është Myzafer Elezi, i cili deri në këtë ka qenë në fakt jashtë listës fituese, pasi Partia Demokratike në këtë qark ka marrë vetëm një mandat, dhe Myzafer Elezi ka qenë më herët i renditur i katërti, kështu që mbetet për të parë nëse do marrë votat mjaftueshme për të parkaluar zotin Tritan Sheu. Në qarkun e Korçës, më i votuari nga lista e Partisë Socialiste është Niko Peleshi, i cili gjithashtu është një tjetër kandidat i cili ka thyer pragun elektoral duke marrë mbi 10.000 vota preferenciale. Ndërsa në listën e Partisë Demokratike më i votuari deri në këtë moment e rezulton të jetë Ervin Saljani, i cili ka qenë më herët i renditur i treti në listën e Partisë Demokratike për qarkun e Korçës. Në Kukës, ku siç e tham ka përfunduar numërimi, janë Gerta Duraku dhe Flamur Hoxha, 12 votuarit për dy partit, të cilët janë respektivisht dhe drejtuesit e listave për të dyja partit, Partinë Socialiste dhe për Partinë Demokratike. Ndërkohë, në qarkun e Lezhës, më e votuara për Partinë Socialiste deri në këtë moment e rezulton të jetë Lindita Nikola, ndërsa për Partinë Demokratike është Mark Marku. Në qarkun e Shkodrës, më i votuari në listën e socialistëve është Benet Beci, ndërsa në listën e Partisë Demokratike, Alianca për Ndryshim, në fakt që është emri zyrtar i subjektit, është Bard Spahia. Ndërkohë, për të kaluar në qarkun e Tiranës, ku është dhe qarku më i madh në fakt, por që deri në këtë moment nuk janë numëruar shumë vota preferenciale, pasi vetëm gjatë orëve të parë të mëngjesit të ditës sotme ka përfunduar në total numërimi të gjitha votave për partitë. Kështu, për Partinë Socialiste deri në këtë moment më i votuari është ministrja Belinda Balluku, e cila ka kaluar mbi 2.000 vota preferenciale, ndërsa nga demokratët më i votuari është kryetari i Forumit Rinor të Partisë Demokratike Velind Kliçi, i cili ka lënë pas shumë figurat njëra, me cilave dhe kryedemokratin Lulzim Basha. Nëse me lioni, Loneta, unë në fakt kam bërë edhe një ndarje të asaj që rëndom është quajtur hersi ose pragu për thyerjen e listës së partive. Duhet theksoj, këto shifra që neve do shpjegojmë më poshtë, janë ato, është pragu për secilën parti në çdo qark
të cilën do duhet ta thyej çdo kandidat i cili është poshtë listës fituese për çdo parti. Pra, në qarkun e Beratit, Hersi i Partisë Socialiste është 8471 vota dhe çdo kandidat i Partisë Socialiste poshtë numrit 5, pra kandidatët numër 6, 7 dhe me radhë, do duhet të marrin më shumë se kaq vota. Në për Partinë Demokratike, kandidatët poshtë numrit 2, që janë numrat që Partia Demokratike, mandatet që Partia Demokratike ka fituar deri në këto momente, do duhet të marrin më shumë se 10001 vota, pasi Hersi i Partisë Demokratike është 11590 dhe në këtë rast e kemi thënë që kur Hersi është mbi 10001 merret parasysh pragu dhe jo mesatarja e votave. Në qarkun e Dibrës, Hersi i Partisë Socialiste për kandidatët jo fitues është 14371, pra për çdo kandidat poshtë numrit 2 në listën e Partisë Socialiste do duhet të marrin 10001 vota. Ndërsa për në Hersi i Partisë Demokratike në Dibër është 9673 vota preferenciale, që do të thotë çdo kandidat i renditur poshtë numrit 3 në listën e Partisë Demokratike në Dibër mjafton të marrë 9674 vota, le të themi preferenciale, dhe mund të kapërcejë të tretin që është në listën e Partisë Demokratike. Në Durrës, Hersi i Partisë Socialiste është 9615, ndërsa për Partinë Demokratike Hersi në Durrës është 10571. Në Elbasan, Hersi i Partisë Socialiste është 10778, ndërsa i Partisë Demokratike Partike është 9446 vota. Ndërsa në Fier, Hersi i Partisë Socialiste është 10174, për Partinë Demokratike është 10780. Në Gjirokastër, Matej, Hersi i Partisë Socialiste, ku janë marrë 3 mandate dhe kandidatët e rënditur të katërt dhe të pestët dhe 6, do duhet të marrin më tepër se 8177 vota për të zbritur të fundit nga lista fituese e Partisë Socialiste në Gjirokastër. Ndërsa Hersi i Partisë Demokratike në fakt dhe që është ku është marrë vetëm një mandat është 13971 vota preferenciale. Çdo kandidat i renditur poshtë të parit në listën e Partisë Demokratike në Gjirokastër mund t'i marrë mandatin zotit Tritan Sheu vetëm në rast se do të marrë 10001 vota preferenciale. Vijojmë atë në qarkun e Korçës ku Hersi për të dyja partitë është i njëjtë, pra është 10000 vota dhe çdo kandidat që dëshiron të ose më saktë aspiron për ta marrë mandatin duke qenë poshtë listës fituese mund ta marrë vetëm duke marrë 10001 vota. Në Lezhë, Hersi i Partisë Socialiste është 9036 vota, Hersi i Partisë Demokratike ndërkohë është 8478 vota. Vjojmë atë me Shkodrën, ku gjithashtu Hersi është 10000 vota, ndërsa për Partinë Demokratike Hersi është 9441 vota. Në Vlorë, Hersi i Partisë Socialiste është 7377 vota, ndërsa i Partisë Demokratike 8032 vota. Në qarkun e Kuksit, ku tham që çdo gjë tashmë është mbyllur, si sa i takon numrimit për votat e partive, ashtu edhe për ato preferenciale, Hersi është goxha i konsiderueshëm, pasi për Partinë Socialiste është 13865 vota, por në këtë rast merret gjithmonë parasysh pragu për 10000 votash, ndërsa për Partinë Demokratike është 13035 vota. Në qarkun e Tiranës, ku është dhe më i rëndësishmi, ku janë edhe në fakt numri më i lartë i kandidatëve të cilët aspirojnë për ta thyer mandatin, çdo kandidat i Partisë Socialiste poshtë numrit 18 për të marrë mandatin e deputetit do duhet të marrë së paku 10001 vota, pasi Hersi në Tiranë për Partinë Socialiste është 12602 vota. Gjithashtu edhe për Partinë Demokratike, çdo kandidat i renditur poshtë numrit 15 në listën e Partisë Demokratike do duhet të marrë së paku 10001 vota për të marrë mandatin e deputetit, pasi Hersi i Partisë Demokratike në Tiranë është 12155. Kjo në fakt, Loneta, ishte edhe një pasqyrim dhe një shpjegim i detajuar për mënyrën se si mund të shpërndahen mandatet qark pas qarku duke marrë parasysh edhe votën preferenciale. Mirë ditë, ne do të jemi në pritje të përfundimit të numrimit edhe për votën preferenciale për të parë se si do të bëhet rënditja e kandidatëve dhe kush do të jenë fituesit e këtyre mandateve që janë shpërndarë tashmë për partitë dhe për subjekte që kanë garuar. Të falenderoj. Falenderoj juve.